Mirëmbrëma, të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot kemi nderin të kemi të ftuar në studio profesor Pëllumb Pilinçin. Profesor, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Profesor, pse banorët e ligjshëm të Velipojës sot janë tërhequr zvarr nga policia? Regjia, të lutem, më nxjerr foton, po. Dhe sot janë paraqitur në SPAK. Mirëmbrëma, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë. Shqipëria nga shqipfolësit, nga spiunët e serbit dhe të grekut, të dyja qeveritë si PD edhe PS-ja, minutat e fundit si ai gjarpri që i bie në kokë të lëviz bishtin. Ka 2-3 ditë në Voliponjë, që shqiptarët janë gjysh stërgjyshi në atë vend, jo të erdhur, janë pe atij vendi, i kanë hequr zvarrë para 2 ditëve. Sot, dashur shqiptarë, ata ishin para SPAK-ut. Ka arritur koha që pronarët e ligjshëm, që këta i quajnë ish pronarët, ata janë pronarët për gjithë Shqipërinë që nuk kanë marrë asgjë. Zotnia e tregovi dhe tamam letrën e kadastrës të vjetër para Zogut, që më 1930 e nxori aty, dhe tha realitetin. Kurse gjyqtari minutën e fundit, një gjyqtar që e tha dhe emrin, e ka anulluar dhe e ka bërë sikur pronari janë disa zotni të tjerë, s'është nevoja t'i themi emrat, se e din, venë ndërtojnë, siç ka ndërtuar në Tiranë, në çdo vend të Shqipërisë, ku do qefi, ku ja kanë dhënë të dyja partitë. Unë u them pronarëve të ligjshëm, më dëgjoni me vëmendje. Ju zotni, vërtet jeni pronar, po pse s'e keni marrë dokumentat kur Berisha ka që më 92? Ju keni votuar për atë parti dhe asnjë të drejtë s'u ka dhënë. Tani janë koheni. Ju, që ahere s'u kanë dhënë asnjë letër origjinale që ju jeni pronarët. Ju vërtet jeni pronarë me dokumenta origjinale, sepse gjyshi e stërgjyshi tuaj e kanë blerë atë tokë me gjak, me flori. Dhe është tuaja. Por, ju sot ishit para SPAK-ut, të dashur shqiptarë, sidomos ju që jeni në foto që kanë nxjerrë këtu, para SPAK-ut. SPAK-u është krijuar në asnjë vend të botës, po e sqaroj shqiptarët. SPAK-u do të thotë prokuror. Është krijuar vetëm për dy partitë e 35 vjete dhe për satelitë e tyre dhe për mizat e kalit, gjyqtar, avokat, gazetar, për të arrestuar dhe për të konfiskuar. Nuk është për këto prona. Ju duhet vinit para kryeministrisë, sidomos para kryeministrisë, ka qenë pallati Enver Hoxhës, komiteti qendror. Në ato zyra ku ka qenë Enver Hoxha, në ato zyra ku është bërë plani i vrasjeve për 46 vjet, aty është gjykata kushtetute. Gjykata kushtetute, të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, ata kanë 2-3 javë. Ata kanë 35 vjet që u mashtrojnë ju. Kur vete diçka për ata, për hajdutët që vjedhën 35 vjet, gjykata kushtetute i ndihmon. Kur një shqiptar i thjesht për një dritë, për një të hapur një pus, për të pirë ujë, për të mbjellë perime, i kërkojnë gjobë plus e venë edhe në burg. Pra, të dashur shqiptar, para ca kohe, këta e bënë në Theth. Vajtën tanket në Theth, tamam sikur do rrethoni, ishin të huaj. Edhe serbi nuk ka arritur në Theth nga shqiptarët që e kanë mbrojtur me armë, me shekuj e me shekuj edhe që kohën e Skënderbeut. Pra, dashur shqiptarë, sidomos unë i drejtohem drejtorit të policisë të përgjithshme, që ai do arrestohet shumë shpejt. Drejtor, të kam thënë që përpara je moshë e re. Ke bërë gabime në Theth. Ke bërë gabime për arsye se drejtorin e Shkodrës është akoma ai person që dërgovi në Theth, që unë vizitova pa ditë që vajta me ministrat. Dhe ai tha, unë kam rrogë të mirë, rroftë Edi Rama. Pra, akoma ai qenka në detyrë, unë i di që kishte hequr. Dhe kundra. Në Velipojë, ke tre ditë që i heq njerëzit zvarrë, është urdhri tënd, të heqë shqiptarët, dhe të lesh rrugaçërinë, ministrat e huaj, të vinë marrin tokë në tokën e Shqipërisë, që s'është parë ndonjëherë. Pra, dashur shqiptarë, ka ardhur minuta e fundit dhe ka ardhur koha që ju, komplet shqiptarë, të bëjnë gjyq popullor. Këta me gjyq popullor e duan, me këmbë të lidhura dhe me duar të lidhura, dhe të punojnë natë e ditë derisa t'u dali shpirti, për arsye se ju u coptuan dashur shqiptarë. I kanë përzënë nga Shqipëria 3 milion e gjysmë. 3 milion e gjysmë janë jashtë atdheut prej 90-ës. Regjia të lutem. Alarm nga raporti i Brukselit. Pranga në ajër, SPAK vulos arrestimet, qeveria në rrezik kolapsi. Profesor, vërtet ka ardhur ajo ditë që shqiptarët presin arrestimet dhe gjyqtarët e kushtetutës i kanë penguar? Po, të dashur shqiptarë, gazetarja më pyet dhe ka të drejtë, sepse le SPAK-u që është në lëvizje, ka ndaluar ka 4-5 javë, byroja kombëtare, FBI-ja ka ardhë për ndihmë, por ka filluar dhe bota jashtë tokës të shqiponjës. E kam fjalën, siç e kanë nxjerrë këtu, alarm, raport nga Brukseli. Është vënë në lëvizje Brukseli, është vënë në lëvizje pothuaj Amerika, Kongresi, për arsye se në Shqipëri ka 35 vjet të dashur shqiptarë që kanë bërë dëm. Dhe dëmi kryesor që është, është nga dy partitë. Dhe nga deputetët e emëruar që të marrë nga rruga, të marrë nga mërgimi, si për shembull zëvendëskryeministrja Balluku, pastronte ne grekët, vjen këtu dhe bëhet zëvendëskryeministre dhe merr 400-500 hyrje. Lere dyqane që ka ushqimore familja e saj, lere vila dhe hotele që ne i dim të gjitha, por dokumentat SPAK-u i shpori në Peleshi, i shpuri në, në parlament, domethënë në kuvendin, ai quhet kuvendi popullor, që akoma lexon jashtë kuvendi popullor. Pra, i shpuri dokumentat me qindra e me mijëra faqe. Ata i izoluan sepse ishin emrat dhe të tyre. Pra, gjykata kushtetuese është tallur, Është kundra SPAK-ut, e paparë në histori që gjykata kushtetute është kundra gjyqtarit, sepse SPAK-u, domethënë, e dërgovi në, në gjyqtari dhe gjyqtari e dënovi të mos afroshe me Balluku të vinte në kryeministri, të largoshe dhe të ishte e pandehur dhe të gjykoshe të vërtetës se si ka qenë punë e saj. Pra, Të dashur shqiptarë, ju shikoni një foto. Unë jam për të habitur me ç'po ndodh me këta fytyra të këtilla, me këto fytyra të shëmtuara. Këta të pestë të dashur shqiptarë, përveç Becit, Shkodranit, unë i them edhe një herë, pavarësisht se në këtë minutë që unë po flas, ata janë në zyrë, të gjithë bashkë. Kanë qenë në mëngjes, kanë edhe dje, kanë qenë dhe natën. Por shkaktari i tërë që është këtu, e quajnë emrin e tij Genti Ibrahimi. Këta të katër dashur bashkatdhetarë shqiptarë, së bashku që është zgjedhur, nuk ka shumë kohë, disa javë, është zgjedhur qëllimisht kryetare e gjykatës kushtetute, Fiona Papajorgji. Pra, Fiona Papajorgji sa është zgjedhur, kryetare e kushtetutës, është zgjedhur qëllimisht, është emëruar më mirë të them, se i thoni zgjedhur, zgjedhur nga populli. Këta s'janë zgjedhur nga populli, janë të emëruar. Pra, këta kanë ndaluar çdo gjë. Këta duhet të ipnin qatë ditë që SPAK-u dërgovi prokurorin dhe tha si ishtë puna, edhe tha që po fshihen të gjitha gjërat, por të dashur shqiptarë nuk është fshehur asgjë. Të gjitha janë me mijëra faqe. Pra, erdhi koha të dashur shqiptarë, shkaktar është gjykata kushtetute. Ajo gjykatë, ajo kushtetutë që është bërë në Serbi. Ajo kushtetutë që është bërë më 90. Ajo kushtetutë që po vret shqiptarët motër me vëllanë. Ajo 7501. Ajo kushtetutë. Këta janë pra. Këta janë të dashur bashkatdhetarë shqiptarë pa diploma. Me diploma falso. Me diplomat e George Soros. Dhe George Soros të dashur shqiptarë, të jeni të bindur, ne i kemi dokumentat, ka erdhur dhe ka sjellë Berisha. Që më 92 ka ardhë George Soros këtu. Soros është përhapur këtu se është njeri më i njohur në Amerikë, që s'është e vërtetë. Si Soros janë miliona njerëz janë milionerë. As pyet njeri për Soron e Sorollopos në Amerikë. Solua, Sol, Sorua me Sorollopon, me të birin e tij, me Edi Ramën, me Berishën, po, është miku i këtyre. Sepse i ka ndarë parat bashkë. I ka dhe Soros. Parat janë në Kaliforni shumë gjera. Pra ne i dim të gjitha dashur bashkatdhetarë, këta janë shkaktar pavarësisht, se shkaktar kanë filluar deputetët që më 92. Po këtyre u ngelet sepse u provua që ka 4 javë që e ka ndaluar arrestimin e Ballukut. Bas Ballukut ishte Berisha, ishte gruaja e Ilirit që ka qenë sot në gjyq edhe fillon të enjten gjyqi e pandehur zonja e Ilir Metës. Pra dashur bashkatdhetarë të gjithë këta do hyjnë në burg. Po unë përsëri u them juve, ka ardhë koha e shqiptarëve. A jeni dakord të dashur? Keni thënë gjithmonë po, po. A jeni dakord të bëni gjyq popullor? Dhe unë u them atyre, zotnie që ishin para spakut, u them, për çfarë arsye nuk shkuat para kryeministrisë? Aty përpara ishte dhe komiteti qendror, aty është belaja, aty është faji që juve po u bëjnë. Dhe ju keni marrë avokat, po keni marrë avokat të Berishës. Ata që u kanë coptuar ju, ata që u kanë bërë dallavere ju, po shikoni ata construction që do ngrenë vila aty o që do ngrenë, janë me Berishën? Me kë janë? Janë me Berishën. Pra, ju të dashur shqiptarë duhet vinë para kryeministrisë dhe shqiptarët do t'jenë me ju, sepse ju jeni patriot. Stërgjyshët tuaj kanë luftuar në kohën e Skënderbeut. Po, aty, në atë vend ku ju keni tokat, unë e di mirë historinë, Skënderbeu në atë kohë ishte varrosur në Lezhë, e kanë hequr trupin e tij dhe gruaja e tij dhe tërë familja shkuan në bregdet. Besoj se do t'jeni edhe ju fisi i tyre. Vajtën, u shkëputën nga Lezha, sepse turqit erdhën dhe kërkonin Eshtrat e Skënderbeut. Dhe eshtrat e Skënderbeut nuk janë as në Lezhë, po janë përtej detit, që shumë shpejt, kur bëhet qeveria, do vijnë eshtrat e tij. Pra, unë jam i bindur se këta zotninjtë, si e quajnë në emrin e fshatit atje, ku i kanë hequr zvarrë? Velipojë. Në Velipojë, që e ngatërroj, sepse shumë gjëra kemi dhe emrat po i harrojmë nga këto poshtërsi që po bëjnë këta. Pra në Velipojë, besoj se ata zotninjtë dhe e thanë që ne jemi katolik, na ka ardhë musliman, e përmendën, që na mori, po, aty bën gabim që thanë musliman, se çdo njeri është shqiptar, po unë jam i bindur se ata katolikët janë Fisi i Skënderbeut që hoqën eshtrat e tij, sepse të mos i gjente turku, edhe u strehuan aty në bregdet. Nga bregdeti kanë ikur në Siçili. Nga Siçilia kanë vajt në Spanjë. Pra janë diku eshtrat e gruas të Skënderbeut dhe të Skënderbeut. Pra dashur shqiptar, erdhi koha e juaj. Profesor, a mund të na thoni diçka më shumë rreth zhvillimeve të arrestimeve nga SPAK-u? Të dashur shqiptarë, erdhi koha e realitetit. E di që më shkruani për ditë dhe më thoni Pilinçi ke dy vjet që na thua sot, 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 sot. Na thoni pse SPAK-u nuk i arreston. Po këta kanë bërë një kushtetutë të dashur shqiptarë në Serbi. Dhe kushtetutën e ka bërë në favor të tyre. Domethënë, të vjedhësh miliona dollarë, s'hyn asnjë ditë në burg, s'kanë hyrë asnjëherë. Kurse për të hapur një pus, apo për të marrë një copë bukë në dyqan të vjedhësh, apo të pish një hashash, një drogë të vogël, dënohesh 2 vjet, 3 vjet. Dhe shumë, shumë të rinj edhe të reja, që janë akoma s'kanë dalë në gjyq, i ka lënë nëpër burgje. Dhe taksat tuaja kalojnë nëpër burgje. Në vend që të punojnë, po unë pse kam thënë, dhe po dal në pyetjen e gazetares, unë do hap gjithë burgjet e Shqipërisë. Dhe do futen këta të dashur bashkatdhetarë, do arrestohen të gjithë. Ua përsërit e ua përsërita edhe sot po e përsërit. Janë 1840 deputetë. Që në kohën e Saliut, e flas që më 92. Të gjithë këta deputetë do konfiskohen. Nëse do një deputet, o, tërë ministrat kanë qenë, zëvendësministrat, me qindra, me mijëra, besa tërë ajo Amerikë ka 13 ministra, kurse Edi Rama ka gati 30. Çfarë nuk ka me taksat tuaja? Pra, erdhi koha e realitetit, erdhi koha e pastrimit. Këta, Spaku, duhet fillojë arrestimet urgjent, jam i bindur se sonte o nesër, të premten, nesër është e premte? Po. O të premten, gjykata që janë akoma në zyrë, janë ato si ato shushunjat që pinë gjakun, që s'kanë ku venë, që unë u thashë para tri jave që dosjet tuaja ne do t'i hapëm. I hapëm. I hapëm që kur keni lindur dhe deri në këtë minutë që unë po flas. Çfarë keni bërë, çfarë keni vjedhur, si i keni marrë diplomat, kush ua ka dhënë, kush u ka emëruar, sa para keni marrë, sa para muarët para një jave, që dual 5 me 3. Dhe unë u them të treve atyre zotnive në qoftë se ka një foto, ata janë patriotë të Shqipërisë. Diplomat e tyre janë vërtet origjinale, në qoftë se ke regjizor të atyre tre që dual pro, domethënë pro atij kryetarit të bashkisë e pro gjykatës. Pra, ata të tre dashur bashkatdhetarë, se këte janë 8 veta. Tre veta që dual kundërshtim me këta, ata janë patriotë të Shqipërisë, do të ngelet në histori. Ata janë vërtet me diploma origjinale. Ata janë vërtet kanë qenë gjyqtarë. Ata dinë se gjykojnë. Kurse këta, që i shoh fytyrat e tyre, të lustruara, të udisura, të pasura, që marrin jo 100 dollarë dashur shqiptarë, po i matën me metro kub. Këta janë shkaktarët që u kanë dëmtuar ju dhe këta janë shkaktarët që më thoni mua pse nuk arrestohen. Ne nuk i kemi hekurat. Po po, unë do t'i kem hekurat. Të arrestohen këta, atë ditë që unë shkoj në qeveri, unë do pastroj grëmin nga themeli. E një metro dhe të tokën. Do t'i heqim zvarrë dhe do t'i shihni me sytë tuaj se si do punojnë këta me kasmë dhe me duar të lidhura me zinxhir, atë që kanë bërë juve. Jo një, po me mijëra. Me mijëra do arrestohen të dashur shqiptarë. Do pastrojmë Shqipërinë nga llumi që ju u kanë mbytur. Ju u kanë ngelur të dashur shqiptarë edhe 2 centimetro. Jeni futur në llum, jeni gati për t'u mbytur. Po e përsëris edhe njëherë, unë për këtë punë kam erdhur dhe për këtë amanetin do të plotësoj, arrestimet duhet bëhen. E njëherë i them të pesave këtyre fytyrave, dilni sonte o nesër, jipni urdhër, lëre Spakun të fillojë arrestimet. Nëse ju jeni të, pa, të, pe, të pastër, do të shkoni në gjyq. Ja pra këta të tre janë patriotë të Shqipërisë. Këta janë patriotë. Bravo i qoftë që të tre, Erion Çela, Asim Vokshi, Ilir Toska, ju jeni patriotë të Shqipërisë, ju do ngelni në histori që dualt kundra atyre. Të dashur shqiptarë, erdhi fundi këtyre, siç ju kam thënë, u do dalë gjithmonë më tre edhe më pesë, shkruani... Mos gaboj gjashtë, profesor. Me, më falni, më tre edhe më gjashtë, do dalë gazetarja çdo ditë, do t'u lexoj programin e partisë, po ai program është bërë më 2001-shin. Pra, llogarite që ahere, thoshte 600 dollar. Natën e mirë, dashur bashkatdhetarë shqiptarë, mirupafshim nesër në orën 3 dhe në orën 6. E njëherë natën e mirë, rrini të qetë, arrestimet do bëhen. Profesor, të falenderoj. Të dashur miq, shihemi në transmetimin e radhës. Faleminderit.